să fie. Sincer. Prezentă oameni. Un chuam Krishnik Fazliu, na public ni fim se MC Kresha, jam rap artist. Dhe vjen nga? Dhe vjen nga Mitrovica. Nga Mitrovica. Kjo ka aplikuar për në hënë artit? Mendoj. Mendoj që kjo ka aplikuar për në hënë. Ose? Ka stiluar veshje? Dikur? Ose... Në hënë, në hënë. Në hënë. Për tre prej tyre, mund të kërkosh ndihmë. Po më hajde, më jep një ndihmë për këtë, që kuptoj se funksionon ndihma, ha. Okej. Urdhëro kresh. Jetës nuk i dihet, prandaj njeriu duhet të kërkojë alternativa. Viti se maj me në cili vit që unë nuk e festoj me familjen time për shkak se duhet të jem në për koncerte. Ju nuk morët pjesë në gara evropiane, se për ndryshe do të takoheshin dhe do ju më poshtnim. Atëherë është trajner. Po, trajner. Duhet ta konfirmosh nëse... Trajneri licencuar nga UEFA. Morë në hënë, në hënë. Në hënë. Për futbol. Pra, hëna apo futboli? Apo futboli, ja. Pastaj i bie të shkojmë në gjë tjetër, kështu që unë do rrim midis të dyave, kështu që trajner, trajner dhe dali ku dali, trajner. Trajner. E po. 900 euro. Kresh, për 900 euro. A jeni ju vërtet që keni një licencë nga UEFA si trajner? Po, është e vërtet. Ma... 900 euro për ti. Ma... Ma lecoj ndima, ma lecoj ndima, ma lecoj ndima. Se jemi rival të vjetër me kryeministrin. Pa, nuk do të kisha gjithë do. Pse je rival me kryeministrin? Dhe unë supportoj Liverpoolin, kjo supportoj Juventusin. Oho. Se më duk shumë afer spanjorit që do të shkojnë hënë. Të duk, Kresha. E vlerësoj. E popër. Edhe kur tha jetës nuk i djetë, me ndova nuk i djetë të në tokë, po shkoj në honë edhe po rri i ratë. Ja, ku e ka dhe licencën e UEFA-s, Fazliu Kreshni. Albania Football Association. Kresh, me qëse ja ty, mund të gëzojmi në një moment me një nga këngët e tua? Pa tjetër. MC Kresha për kënaqësinë tonë.